është një debat që vlen për të bërë në programin e kemi fituar zgjedhje. Të gjitha këto që thuhen lart e poshtë, që sigurisht kanë zbuluar këta, që këta janë spektatorë, këta asun fushë nuk janë fare lojë. Janë spektatorë, bojkotues sistematik, refuzues të institucioneve, djegës të institucioneve. Opozita e cila është në stadion, opozita është si Abilekaj, opozita që është shoqëri civile. Media në opozitë duhet të jetë shoqëri civile. Në pozitivë kanë fjalën, pra opozita nuk ka asgjë më shumë se sa Abilekaj, vetëm fjalën. Ndërkohë që populli shqiptar ka besuar votën, populli shqiptar nuk jemi tani opozitës, se parlamenti se debatet timi mua tani se ishin boll 4-1, po bëhen 5-1. Po çka se dërën më? Se po futesh ti tash. Po nuk më nxjerr kështu duke më bërë zhurmusin. Më nxjerr duke më dëgjuar shkurt. Me ato opozitë të tij, prandaj. Pra, opozita është në stadium ka 11 vjet. Nuk ka hyrë lojë fare. Këta nuk hyn kuvend, refuzojnë zgjedhjet, hikin nga zgjedhjet, hikin nga kuvendi dhe presin që t'i besojnë shqiptarët. Zgjedhjet në Bara Kokëndër, me Vargjush Dako, Bullaçi, rrin stadium. Me ato tiro të Elbasanit. Vetëm i pak tema se jemi në minuta të fundit duat të rrin në stadium pra mos u fut fush. Ato luajnë analizimin e marrë. Bëni tifozlik. Ndërkohë që ti luajnë fushë, bëni tifozlik. Ato bëni zgjedhjet. Po pra. Po. Tek tema, po para temës. Ne ndajmi këtu, dhe kanë ikur 1 milion shqiptar. Para temës është shumë e rëndësishme kjo se u abuzu shpesh herë me këto 800.000 vota, 800.000 vota, i fitojmë, Kjo është fakt, të dëgjova. Lexoje po, të dëgjova. KQZ, sa vota kemi? Të dëgjova, kam lexuar dosjen i shitë. Fakt. Kam lexuar dosjen 184 librës. Po sigurisht që s'ke lexuar asgjë nga dosja ti po, hajt. Kam lexuar dosjen 184 librës sepse ka publikuar hiç. Të dëgjova. Do dëgjosh? Ke vendim ashtu. Ke vendim. Ke vendim gjykatë për dakord. Jemi te Ke vendim gjykatë. Dëgjoj deri në fund. Ajo pra reforma drejtësisë që thu ti. Po. E ke në gazetën Bild dosjen që do ta dëgjosh. Po, unë them për vendim gjykatë në thu gazeta Bild. Ka mundsi ta mbaroj. Po çfarë thua? Unë them vendim gjykatë në thu gazeta. Unë po them vendim gjykatë. Do të shurmosim pra. Jo po se meritoni, se po nxjerrni. Nëse je komod, je duke fal 3 veta për një argument. Për një gjë. Tani do të dëgjova, dëgjova. Jo, s'kam më vesh nga 184. Edhe nuk pranon që unë të ndërhytesh. Po, nëse je komod këtë 800.000 vota, të ri dëgjoj sepse i ke vota të pastra, po dosja 184, thotë ai kriminali, thotë ai kriminali ministri tërmet. Çfarë thotë gjykata? Tu ndibër, kështu që. Gjykata çfarë thotë? Vota e lirë është gjë tjetër dhe 800.000 vota janë gjë tjetër. Në qoftë se Zoti Rama nuk ka frikë nga vota. Të po thonë që e ke për mend. Ka mundsi ta dëgjosh edhe mor 800.000 vota. Ka mundsi ta dëgjosh edhe. Dhe alternativa ka rëndësi kur ke zgjedhje të lira. Dhe alternativa ka rëndësi kur ke zgjedhje të lira, jo kur fiton zgjedhje duke i thënë shqiptar çfarë alternative i kërkoi Rama shqiptarëve. Tepsin tha, timonin tha, vetëm mund tha. Yp vu vota, pse votat po të ishin vota drejta dhe të pasta nuk ishin 800.000 vota. Po pra po, se ka frikë sot Zoti Rama nga vota e lirë. Se ka frikë nga ndryshimi i sistemit zgjedhor të hapi listat. Se ka frikë nga zvota e diasporës Zoti Rama sot. Sepse ato 800.000 vota nuk janë vota të lira. Dhe ato njerëzit në diaspora apo shqiptarë që janë realisht lirë nuk i kap dot. As me patronazhist, as me pare pushtetit dhe as me kriminal. Dhe në fund fare që ta lidhim me temën, të gjitha këto, se janë ndërprerë zonjë Zulali, po të gjitha këto, si për piqe të imbuloj djeli me shosh, me këto projektor duke u munduar të imbyli goa nga tyre që mundi ketë nesër pas nesër kundërshtar politik në Europë, duke u bërë urë dhe duke përdorë Shqiprin si qiflikun e vetë, vetëm për vetën e vetë. Kaq. Po, deja vu e rallës, edhe marrin 800.000 tjera shpullë tjera. Abilekaj, mendojnë që do e shofi dritën një shile kjo, do vinë atojmë se ishe skeptik në fillim të emisionit. Se në pjesë këte, në pjesë këtë informë pak të në, duhet të tazim shumë. Po, e di, po, minutat e fundit jemi. Dritën një shile kjo ka marrë tashmë, në besoj që në gusht mund të fillojë zbatimi vërtet, ashtu siç ka thënë... Ma dhe Meloni sot. Meloni sot. Ajo që mendoj personalisht në bazë të përvojeve të mpashme, jo në bazë të dëshirave apo ideve, në bazë provojave të mpashme, është që këto janë variante të dështuara, të provuara tashmë. Ku janë të dështuara? Janë dështuara në Libi. Për shembull, Italia ka me Libinë një marrëveshje, që cilën e rifreskoi në shkurt të vitit që shkoi, dhe që ishte një marrëveshje e cila krijoi kampe përqendrimi për emigrantët dhe nuk zgjidhi, përveç se ngarkoi një zonë me emigracion të tepërt, një zonë të ekstra komunitare.
tha Bogdani që kjo e garanton Shqipërinë që nuk do futet në BE. Po, është vërtet. Sepse për 5 vjet marrveshja është që Shqipëria duhet një vend ekstrakomunitar ku do depozitohen emigrantë. Mhm. Që pas 5 vjetësh të dyja palët mund ta rinovojnë kontratën pa 10 vjet. Kjo na garanton ne që të paktën për 5 vjet nuk do jemi vend komunitar evropian, por mund të jemi edhe 10 vjet. Dhe Italia nuk është e interesuar që ne të bëjmë antarët BE-s nga kjo marrëveshje. Pashtu të thonë që ne çfarë fitojmë për mbështetjen e Italisë BE? Pse i duhet Italisë të futemi në BE? Mendna ka mbështetur Italinë. Gjatri të shkojë në Itali për BE-n. Sepse gjatri nuk mund të jetë më në Shqipëri nëse Italia ne futemi në BE. Sepse ne nuk kemi vendi ekstrakomunitar. Pra, Italia. E dyta është Lampedusa që është vend komunitar, që është një ishull italian. Në mes të Mesdheut Jugor, në Lindor. Është ishu i cili ka i kambe refugjatës të tila. Në atë ishu, ata që bëjnë ligjin janë trafikantët e njerëzve. A ishë ishu i rëthuar nga skafe trafikantës, që marrin njerëz, ikin nga kampet dhe i qojnë prapë BE. Imaginojnë Lampedusa që është aq i largë për kufive të BE-s. Jo Shëngjinin. Pa rezikojmë dhe ne të bëjmë një Lampedusa. Jo Shëngjinin, që është për të shkuar në Trieste, është 1/3 e rrugës së Lampedusa. Lampedusa italiane. Po shkojnë forca italiane. Po shkojnë trafikantët pra. Shkojnë te Lampedusa. Shkojnë trafikantët pra. Forca italiane. Dhe ato që thënë shohim ne trafiqet të vinë nga Greqia për të shkuar aty. Imagjinoj ti tani një rrugë më të shkurtër akoma se Greqia për shkuar në BE. Që shëngjini. I ka akuzën më gjatë. Mirë, dakord. Çojmë që zëri fond. Megjithatë, edhe po po i rembën, nuk do të thënë që s'do kesh marrveshje dy palësh. Marrveshja është tjetër çështje, marrveshja bëhet në kuadër të BE-s. Nuk mund të bësh si antar i BE-s i marrveshje pa qenë kuadër të gjithë Bashkimit Evropian. Çe nuk bën dot Gjermania, Danimarka i marrveshje me Italinë për mbajtje, sepse ajo bëhet një marrveshje e përbashkët, ashtu siç ka thënë Scholz, dhe ashtu siç ka thënë çdo vend evropian. Kjo është një marrëveshje ekstra komunitare që nuk e lidhën BE-n. Do zbatohen lidhje të BE-s, por nuk e lidhën BE-n. Ata nuk e bëjnë dot këtë. Do të thonë, marrëveshja është i provë, nuk e bëjnë dot si brenda vetes në shtetit të tyre, e bëjnë në ekstra komunitare. Çfarë bëjnë? Çfarë diçka për marrëveshje? Shtoje edhe edhe ty pa. Marrëveshje kam, më fal. Ta më vjen ndaroj. Tjetër është që mbajtja e migrantëve të mbyllur në kamp për qëndrimi është e palejushme me ligjet e Bashkimit Evropian. Nuk ekziston në asnjë vend të Bashkimit Evropian. Pra, Lampedusa është një vend kuadrat të lirë, në çdo kamp që bëhet edhe në Gjermani, edhe në Itali, ata janë të lirë të dalin dhe të hyjnë nga kampi, pasi kanë depozituar shenjat e gishtave, të gjitha dhënat e tyre biometrike në kamp, dhe pastaj mund dalin dhe të bëjnë punë shoqërore, mund të bëjnë punë tjera me leje. Edhe punojnë. Po. Nuk ka asnjë kamp përqendrimi në Europë sot. Okay. Kampi i parë i përqendrimit të emigrantëve do bëhet në vendin e emigrantëve. Në vendin me më shumë emigrantë BE-s. Dakor. Kjo, po prapë, kjo është është diçka që fal nuk ka lidhje me vendin kuje, nuk është për të thënë dakor. Nuk ka lidhje me as dakor. Dakor për vendin kuje. Po më mos vjen kuje më burr, s'po dalon njëri. Vore kuje. Të si u bëre ne, është ta bëni ta që thjesht flasim ne. Kështu që mendoj që për gjitha këto arsye, kjo është një dështim total. Okej. Mund të shtoj diçka tani, më falni sekond. Në qofse do tjetë dështim apo jo, do presim pak ditë, sepse janë zgjedhje aty, dhe në varësi të zgjedhjeve dhe të mazhorancave që do të krijojnë në Parlamentin Evropian, do kuptojmë nga cila anë do të fryjë era në Europë. Qofse do jetë djathtas, apo do jetë fortësisht djathtas. Ekstremisht djathtas, edhe në atë moment do shohim se si një zgjidhje jo e përshtatshme për Italinë, sepse nuk është e përshtatshme për Italinë, sepse nuk zgjidh asgjë, ngarkon vetëm ne që supyetëm me nuk e, do të ketë një vlerë përsa i përket politikës jashtme të BE-s e bërë nga kjo mazhorencë e re që do të krijohet. Kjo është ai që është projekti i Melonit në farë mënyrë, të kaloj dalgën e parë të zgjedhjeve dhe pastaj të testoj mazhorencën e re të BE-s. Përsa na përket ne na kanë trajtuar, siç kanë trajtuar dhe zoti Ndreca si spektator. Ka marrë vendimin zoti Rama, ka thënë që këtu ata që ikin nga varfëria dhe nga autokratët e Afrikës, do t'i çojmë tek një autokrat dhe një vend i varfër. Ai është Shqipërisë tani. Zoti Ndreca është për të vënë kujë. Republik parlamentare me demokraci përfaqësuese dhe nuk merr asnjë arsye të marrë mendim as mua. Kryeministri jo më. Jo më gazetari të partisë Lulit nuk ka arsye, sepse deputetit i merret mendim kur është çështja për të shkuar në parlament. Nuk ka arsye të marrë kryeministri
i Shqipërisë mendim për deputetin. Po pra, kur shkon marrveshje në parlament, atëherë flet deputeti. Ashtu ta merr mendimin. Kur merr vendim para prak qeveria, ekzekutivi që është pushteti pamvarur. Po bësh juristi, i thua shumë bukur atë. Prit, mos ta ndërprisim se jemi te dymi, nukat e fundit e kemi te kaluar. Edhe politikan unë do të ndjesh ai vlerësuar nëse do kisha një mendim të kafeneve, po smerën dot. Unë kështu di më marr. Më falë se merë me pushtetutën. Dhe sa përfundojë, se ishme në funda. Tani, frikër që parashtron Abilegaj, po edhe kolegët opozitës, mund t'jenë drejta, po ngelen frikëra. Dhe janë diskutime që nuk ka ndodhë në herë që mos të bëhen në çdo iniciativë që rrisë shqiptare. Ne nuk kemi filluar akoma, ne kemi një marrëveshje shkruar. Pra, është një marrëveshje shkruar, sot u pa që kam përfunduar një pjesë e rëndësishme u duk e punimeve, kur të mbaroj dhe të filloje, mirë do ishte normale që opozita të apriste dështimin e Zotit Rama dhe Zotit Meloni. Jo, se presin dot, sepse nuk e kanë aty fare merakun. Ku e kanë merakun? E kanë merakun thjesht për të konsumuar kafenen e rrallës politike.